Procesi i akreditimit të institucioneve të arsimit të lartë në Kosovë. Rregullimi i arsimit të lartë në Kosovë është nën kompetencën e bordit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë, i cili funksionon brenda Agjencisë së Kosovës për Akreditim, si agjenci e themeluar nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. AKA është autoriteti i pavarur që kryen akreditimin, riakreditimin dhe mbikëqyrjen e të gjitha institucioneve të arsimit të lartë dhe programeve të tyre të studimit. Kosova ka një popullsi prej rreth 1.9 milion banor dhe 30 institucione të arsimit të lartë të akredituara, 9 publike dhe 21 private. Një raport i tillë nuk është proporcional për popullatën e vendit, si dhe situata sociale dhe ekonomike nuk përputhet dhe nuk korrespondon me një sektor të tillë të arsimit të lartë që supozohet se është i rregulluar mirë. Në shtator 2017, AKA ka zbuluar se disa institucione të arsimit të lartë të akredituara nuk po i përmbushin dispozitat ligjore të përcaktuara dhe mori disa veprime konkrete për të përmirësuar situatën. Sipas ligjit, çdo program studimor i vlefshëm duhet të ketë së paku 3 anëtar të stafit akademik me diplomë të nivelit PhD, nga të cilët të paktën njëri duhet të jetë profesor i rregullt që nuk është në pension. AKA zbuloi se 82 persona të paraqitur si staf i rregullt nga institucione të ndryshme private të arsimit të lartë kishin marrëdhënie të rregullta pune në vendet e tyre të origjinës dhe me këtë rast këto institucione nuk i kishin përmbushur dispozitat ligjore të kërkuara. 48 prej tyre u vërtetua që kishin paraqitur deklarata të rreme dhe institucionet të arsimit të lartë i përdorën ato me qëllim të akreditimit të programeve të tyre të studimit. Pjesa tjetër e tyre janë nën verifikim. Si rezultat i këtyre veprimeve, AKA tërheqi akreditimin e 5 programeve të studimit në 3 institucione të arsimit të lartë private e të ndryshme. Pas situatës së krijuar, Ministri i Arsimit shkarkoi tërë anëtarët e bordit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë, duke e lënë agjencinë jo funksionale për 7 muaj. Ky vendim nuk u justifikua dhe as nuk u argumentua nga ana e ministrit. Ai u konsiderua si i paligjshëm, jo transparent dhe jashtë çdo standardi procedural që kërkohet nga ligji në fuqi. Së dyti, Regjistri Evropian i Sigurimit të Cilësisë për Arsimin e Lartë përjashtoi AKA-n nga rjeti i tyre. Ata konsideruan se agjencia është politikisht e ndikuar. Së treti, për të adresuar situatën, Mashti miratoi udhëzimin administrativ për kriteret dhe procedurat për emërimin e anëtarëve të bordit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë së AKA-s. Mashti emëroi anëtarët e rinj të bordit dhe Kuvendi i Kosovës i ratifikoi ata. Pas 7 muajsh bllokade, AKA filloi të funksionojë. Gjatë muajit prill 2018, korrik 2018, bordi i ri përcaktoi 2 lloje të prioriteteve. Së pari, bordi vendosi të bëjë trajtimin e të gjitha punëve të krumbulluara gjatë 7 muajve të bllokadës. Ashtu që bordi vendosi të zgjasë akreditimin e të gjitha institucioneve të arsimit të lartë dhe programeve studimore valide për një vit. Bordi vendosi të tërheqë akreditimin e 50 programeve të studimeve në disa institucione private të arsimit të lartë. Bordi vendosi të riakreditoj 9 programe studimore në disa institucione private të arsimit të lartë. Së dyti, bordi filloi procedurat për të e ripranuar në HR dhe për të marrë një vlerësim të mirë nga ENKA. AKA deri më tani ka qenë shumë dorë lëshuar në akreditimin e institucioneve dhe programeve të reja studimore në Kosovë, duke neglizhuar rolin e saj në mbikëqyrjen e cilësisë së institucioneve tashmë ekzistuese. Kështu, AKA deri më tani ka shkaktuar rënje të cilësisë së arsimit të ofruar nga këto institucione. Niveli i lartë i papunësisë shërben si tregues i mirë i përgatitjes akademike dhe praktike që ofrohet nga këto institucione në përgjithësi, por ato private në veçanti. Tarifat e larta të shkollimit që kërkohen nga institucionet private kanë provuar të jenë mjet e biznesi, duke e shëndruar sistemin e arsimit të lartë në biznes fitimprurës. Institucionet private në Kosovë kanë dëshmuar të jenë të lidhura me zyrtar shtetëror të nivelit të lartë, të cilët e kanë politizuar të gjithë sistemin, ndërsa AKA e kapur nga interesat e veta, nuk ka arritur të mbajë një autonomi dhe të përmbush rolin e saj kontrollues. Prandaj, deri më tani, përbërja e AKA-s ka provuar të jetë rezultat i interesave politike, të cilat, si pasoj, kanë ndikuar në autonominë e saj dhe në vendimarrjen e tyre. Rekomandime për të adresuar këtë situatë. I gjithë legjislacioni, i cili rregullon fushën e arsimit të lartë,
duhet të hartohet në përputhje me standardet e ESG-s dhe duhet të siguroj pavarësinë dhe autonominë e AKA-s. AKA, në bashkëpunim me MASHT, duhet të adresoj mungesën e burimeve njerëzore që ka shkaktuar shumicën e problemeve ekzistuese. AKA, duhet të filloj me njëherë procedurat e monitorimit të institucioneve dhe programeve të studimit të akredituara. AKA, duhet të shtoj përpjekjet e saj në identifikimin dhe emërimin e antarëve të komisionit të ankesave, siç kërkohet me ligj. AKA, duhet të krijoj një bazë publike të të dhënave, e cila do të siguroj informacion për të gjitha institucionet e arsimit të lartë akredituara dhe programet e tyre studimore dhe të pasqyroj ndryshimet e statusit të tyre të bazuar në çdo mbledhje të bordit.